Dhe pastaj përpjesën e pagesës bini dakorde me klientin, por një freelancer ka të drejtë që të zgjedhë vetë se me çfarë klient është do që të punojë dhe është freelanceri që në fakt përcakton çmimin. Zakonisht unë ofroja disa paketa ku paketa ndryshonin nga njëra tjetra në varësi se sa postime unë ofroja për këta klient. Për shembull, një paketë me 15 postime mund të ishte 100 euro, të paktën në fillimet e mia. Një paketë e cila ka 30 postime, pra që të thotë klienti ti postojmë çdo ditë, mund të ishte 170 euro, mund të ishte 250 euro një paketë e cila ka 40 deri në 60 postime, pra deri në çdo ditë nga 2 postime në ditë. Sigurisht ky çmim ndryshon në varësi dhe se sa rrjete sociale do i menaxhojmë këtij klienti. Nëse ne do menaxhojmë edhe Instagramin, edhe Facebookun, por do shtojmë këtu TikTokun, base Pinterestin, LinkedIn, atëherë sigurisht çmimi ndryshon. Por klientëve ju kam dhënë gjithmonë edhe mundësinë e personalizimit të paketave ku ata japin një buxhet që kanë dëshirë të investojnë dhe sipas buxhetit që ata vënë në dispozicion, unë përgatis një paketë për ta.